shumë e rëndësi që fillon frymarrja edhe të gastronomia gjatë fillimit të muajit qershor, shto këto datë elementin social që thash, që lidhet me kulturën, me mënyrën e tjetumit të këne. Prandaj, po besoj që si plan, është plan optimal në kuptimin asaj që ne dëshmum që mund të veprojmë bashkë, pra pëse ne kemi këtë rezultat. A keni analizu mirë këtë plan? E kemi ne këtë rezultat është përshkak se ka pas një vendisim të qytetarve, që kanë nejnë në shpe, dhe kjo vazhdojnë dhe tutje, dhe më thonë, përshkak se nëse hape nuk do të thëtë që do të këthejmi në normalitetin që e kemi lënë, këthejmi në një normalitet të kufizuar, prapo. Të kufizum është tash ma faktë,